Shkojmë tek tema e parë, një temë e cila sigurisht ka të bëjë me situatën e tërmetit në Tajvan, e cila u njoftua për gjatë ditës së djeshme. 7.4 ball ishte tërmeti më i fortë i cili ka rënë në Tajvan, të paktën kështu është komentuar nga media ditën e djeshme. Ka pasur persona të cilët janë evakuuar me njëherë, pamje të cilat ne kemi parë për gjatë ditës së djeshme janë konsideruar si pamje apokaliptike, sepse janë parë ndërtesa, sikurse po i shihni dhe ju tashmë live, ndërtesa të larta të cilat shembeshin apo dridheshin ato momente nga lëkundjet e tërmetit, apo ndërtesa të cilat fatkeqësisht pas lëkundjeve të tërmetit u ranë më sakt, patën dëmtime të shumta, sigurisht pati me njëherë forca speciale të cilat kanë shkuar në vendngjarje për të shpëtuar njerëzit të cilët në fakt të ndodheshin në këto banesa, në këto apartamente, për t'i evakuuar. Ka qenë një situatë sigurisht që kanë ngjallur vëmendjen edhe të mediave apo shteteve ndërkombëtare të cilat kanë asistuar për ndihmë, jo vetëm për të përcjellë lajmin, por sigurisht për të ofruar dhe ndihmën e nevojshme. Sigurisht lajmet e tilla gjithmonë sillen në vëmendje dhe njëherë lidhjen që ne kemi me çdo popull, me çdo qytetar që ndodhet atje. Ndaj sot ne do kemi një lidhje live me Timothy Yun Pan, i cili është inxhinier IT-e, apo sikurse ne do ta quajmë Bill, është nga Tajvani dhe ka pranuar që sot ketë këtë lidhje live për ta treguar më shumë për situatën. I themi mirëmëngjesi Bill. Good morning. Good morning, Bill. Good morning, Melvin Jess. Yes. Firstly, let me ask you, how are you? How is your family? Më le të pyes si je, si është familja jote? Thanks for the concern. We are all good. We are all safe. Okay. Jemi në rregull, but where are you living right now? In which city of Taiwan? Ku po jeton? Çfarë qyteti? Bill? Is the connection right? 可是它突然断掉了。 Me gjithë qef dhe donim t'i kthenim një përgjigje Billit, por nuk ja njohim gjuhën. Në fakt, po lexonim lajmet, Bill për gjatë komunikimit që kemi pasur dhe ditën e djeshme me të, na ka treguar që ndodhet pak më larg epiqendrës. Është shumë e rëndësishme që ta diskutojmë dhe të shohim pak edhe pamjet, këto janë pamjet dhe flasim për një vend si puna e Tajvanit, i cili në fakt është më i mësuar, sidomos pjesa e Azisë, është shumë herë më e mësuar me tërmete se që mund të jetë Shqipëria, se që mund të jetë vendet e Ballkanit, se që mund sado që edhe ne kemi ato zona tona të nxehta, por në këto përmasa sigurisht që është e vështirë, janë njësi të larta të lëkundjeve. Edhe në fakt Flori u tha që para disa ditësh ishte njoftuar për një tsunami, duke qenë se zona në cilën në fakt Tajvani ka dhe afër vende si Japonia, ishte Filipine, Kina, që her pas here fatkeqësisht na është dashur të transmetojmë pamjet e tërmetit apo tsunami të cilat kanë ndodhur në këtë zonë. Më duket se kemi sërish Billin në lidhje për ta pyetur pak më shumë. Bill, can you hear us? Yes. Yeah. Sorry for the disconnection. Okay, I was asking about your city. Where are you living right now? Ku jeton aktualisht? So I'm currently living in New Taipei City, but when the earthquake hit, I was in a city called Miaoli. Maolin, it's called? Miaoli. Maoli, okay. It's a I jeton në Maoli. Just to know more information, like more geographical information. How far is from the earthquake center? Sa larg është qyteti në cilin ti je nga epiqendra e tërmetit? Yeah, just let us translate it. Po e pyesim një herë për të kuptuar epiqendrën, sepse sigurisht 7.4 ball mund të ndihet kudo, sepse është një tërmet goxha i fortë, megjithatë për të kuptuar pak edhe distancën. Bill. Yeah. Sorry. How far is from the earthquake center? Okay. So the earthquake center is in the Middle East, so it's actually kind of far from it. Yeah. Pra, është pak But since Taiwan is është më tepër në zonën e lindjes tot, është pak larg. Dhe kjo zona në cilën ai jeton nuk është prekur nga tërmeti. But did you feel the earthquake even though you're a bit far? Yeah, for sure. It's a really strong earthquake. Po, ai ke ndier tërmetin? Po, thot ai, ka qenë një tërmet mjaft i fortë. What was the time? So the quake struck early in the morning and about 8 a.m. on Wednesday, and it's during rush hour, so it makes it even more challenging for everyone. Our MRT lines from Taipei down to Kaohsiung had paused
to safety checks, and which is pretty rare for me actually. And a lot of damages were caused in the eastern part of Taiwan. So where were you? Në fakt, Billy po thoshte që tërmeti ka ndodhur ditën e mërkurë, në mëngjes, rreth orës 8 të mëngjesit, ku është dëgjuar dhe lëkundja, pra lëkundjet e para, sigurisht të cilat në fakt kanë rënditur, por më pas ka pasur dhe lëkundjet e tjera të cilat kanë ndodhur edhe përgjatë ditës. Ne faktikisht e kemi mësuar këtë pjesën që kur ndodhi tërmeti i madh, gjithmonë do ketë qindra lëkundje të cilat ndodhin, po pak më të lehta sigurisht pas rënjes së tij. So Bill, where were you at 8 a.m.? Ku ishe ti në atë orë? So I was, I was just in the city that I mentioned. I was in Mali, and I was already awake. So yeah, but it just shake like, I don't know how to describe it, but you can imagine like everything is shaking and everything just fell down from like the shelves. Bill po na tregon që në atë orë, në orën 8:00 të mëngjesit, kur ra tërmeti në Tajvan, ai ishte jashtë, ishte në qytetin Maulin, i cili ndodhet larg qytetit ku ka rënë edhe epiqendra. Thotë që në atë moment isha zgjuar, isha në qytet dhe gjithçka po dridhej, nuk di si ta përshkruaj me fjalë, por ishte një situatë e tmerrshme. Were you inside of a building? Or were you in the road? Because it's totally different experience. Ishe brenda një ndërtese apo ishe jashtë? So I was in the building, and everyone was just trying to get out of the building. So what floor? If we can ask. Yeah. What floor? Well, I was in the second floor, so it doesn't affect it that much. Yeah. Atëherë Billy po na tregon se momenti që ka rënë tërmeti ai ndodhej brenda, në fakt ai jeton në katin e dytë të ndërtesës dhe në momentin që gjithçka u dridh për shkak të tërmetit, ai dhe të tjerët filluan të dilin jashtë për tu evakuuar. But did you know what it was happening? Because you told us that you live away some kilometers away from the city when it was the earthquake center. Did you know that it was an earthquake? A e dinit që ishte një tërmet edhe pse jetonit shumë larg epiqendrës? Yeah, actually, we have a system that will just send you the message like right before the earthquake hits. So everyone in Taiwan, we all know like the earthquake is gonna just take place here. But the thing is, this one is really serious. So a lot of people, some people, not a lot of people, but they just didn't get Billy po na tregon se në fakt kanë një sistem që në momentin që ndodh një fatkeqësi e tillë natyrore, menjëherë njoftohen me mesazh dhe menjëherë ju ka ardhur mesazhi që ka rënë një tërmet me gjithë informacionet përkatëse dhe kjo ka bërë sigurisht që edhe qytetarët në ato moment evakuohen edhe për shkak edhe pse tërmeti në fakt kishte ndodhur shumë larg tyre. Bill, can you I want to give us more information about what happened in the center, in that city, when it was the center of the earthquake. Can you give us more detailed information? How many people got evacuated? How many of them are in the hospitals, etc. Mund të japësh pak më shumë informacion se çfarë ndodhi në epiqendrën, pra qytetin ku është epiqendra e tërmetit, sa janë evakuar, sa janë në spital? How many buildings are damaged? Ndërtesa të dëmtuara? Okay. So just an add-up information. So this earthquake was a massive 7.4 on the Richter scale, and I put it in perspective for our audience in Albania. It's about level 8 on your moment magnitude scale, so it's actually quite significant. And this quake is the strongest Taiwan has faced in the last 25 years, and the previous one was probably in 1999. And just answering your questions. So sadly, the majority of injuries and fatalities occurred in Hualien, which is the city in the middle, in the eastern part of Taiwan, and highlighting the severity of the situation there. At least 9 people have died, and over 1,000 others are injured, according to the current news. And in terms of the buildings, so the destruction has been particularly severe in the place that I mentioned in Hualien. Let me translate a bit and then we can give more information. Atëherë Bill po na tregon që
Ky tërmet ka qenë 7.4 ball, një nga tërmetet më të fortë në fakt përgjatë 25 viteve të fundit. Sigurisht që ka pasur dëmtime të shumta si njerëzore ashtu dhe materiale sidomos në zonën në cilin ka ndodhur. 9 persona kanë humbur jetën, 1000 persona thuhet që janë dëmtuar edhe pra janë pjesë e këtij dëmtimi dhe thuhet që një pjesë e madhe janë evakuuar, pjesa tjetër janë në spitale. Sigurisht edhe sa i përket dëmeve materiale është i madh për shkak edhe të ndërtesave të cilat janë dëmtuar, ndërtesa të cilat ju I keni parë. Yeah, Continue? so as I mentioned about the destruction, so there are more than 100 buildings damaged and about 30 houses collapsed. Ai na tregon që janë më shumë se 100 ndërtesa të cilat janë dëmtuar dhe më shumë se 30 shtëpi të cilat janë kolapsuar, kolapsuar, që janë rrëzuar plotësisht. Janë rrëzuar gjitha dhe nuk kanë qëndruar. Janë shembur, po. Yeah, and I would say, fortunately, our government sent out an early warning message, the one that I mentioned. So just a few seconds before the earthquake hit, so some people just got time to evacuate, so it kind of reduced the damage. Ai thotë që në fakt mesazhi për cilin ai po na tregonte më përpara, qeveria e vendit të tij kishte dërguar qytetarëve në telefonat e tyre një mesazh disa sekonda më përpara se të binte tërmeti për të njoftuar se do ketë një tërmet. Dhe një pjesë e njerëzve të cilët e kanë parë mesazhin kanë mundur të evakuohen më përpara nga ndërtesa e tyre më përpara se të binte në fakt tërmeti. But Bill, are you used to earthquakes? Because Asia, we know that it's like a warmer and more tectonic than any other areas in some continents. Flori e pyet që a jeni mësuar me tërmetet, duke qenë se zona e Azisë është një zonë më shumë tektonike që në farë mënyrë ne jemi mësuar të dëgjojmë për tërmete në ato zona. Yeah, so earthquake is actually quite common in Taiwan. Like every once in a while, we'll experience some like earthquakes. But this serious earthquake, it has been like 25 years already since the last one. Bill po na tregon që tërmetet në Tajvan janë të zakonshme. Gjithë jemi mësuar thotë të përjetojmë një tërmet, por jo një tërmet me këto përmasa. Ky tërmet në këto përmasa ka ndodhur 25 vite më përpara. And so you got a message before. Did you? Yes. Did you believe to that message, or what did you do? Did you take that message, or? Çfarë ndodhi kur morët këtë mesazhin, e morët të mirëqen edhe si veproni në një rast të tillë? Or do you get those kind of messages very often and you are used to this situation? Apo këto mesazhe janë të zakonshme, kuptimin që I merrni shpesh edhe një farë mënyrë jeni mësuar? So usually when you got a message, you will know like how serious this earthquake is. So let's say when I got this one, I actually know this one is really big. So I basically just ran out, and you can also just imagine like right after a few seconds, just everything is started to shake and everything just fell down. Unë e mora shumë seriozisht. So you were lucky. E mora shumë seriozisht mesazhin, thotë, sidomos edhe për shkak se në mesazh, me sa kuptova, jepet një lloj informacioni sa serioz është ky tërmet apo jo, dhe sigurisht thotë vetëm pas pak sekondash kur pash gjithçka që filloi të tundej. Also in your city, okay, we are watching some views right now, some videos from the earthquake. They are in different cities right now. We are watching also some buildings which are collapsed. You told us before that there are 100 of them. Even your family lives in the same city, or you were separated from them? Edhe familja jote jeton në të njëjtin qytet apo ti jeton ndar nga ata? Yeah, we are all in the same city. Okay. Po, edhe unë edhe familja ime jetojmë në të njëjtin qytet. Do you have any friends or relatives that live in the city when it was the earthquake center? Ke ndonjë mik familjar që jeton në zonën ku ndodhi tërmeti? Oh yeah. So one of my friends now is currently just studying in like the university in Albania. And then she mentioned about there's one laboratory started to burn after the earthquake. And that one actually lasts for about 10 hours or even more, actually. So you can imagine the like impacted. Në fakt po na tregon për një mik të tij të cilin e ka në atë zonë, sepse është student dhe studion atje, thotë që I ka treguar për tërmetin. What did happen to him or to her? I don't know.
who is your friend that you are mentioning. Pyes çfarë ndodhi personit në fjalë për cilin po na tregon, është ai ajo, na trego pak më shumë. Tell us more. Sorry, I beg your pardon. Can you give us more information about your friend? Yeah. Is he, is she, what happened to him or to her regarding on Wednesday's earthquake? Can you give us more details? What he or she told you about the earthquake and the situation in that city? This is my question. Okay, so she is now studying for her master's degree there, and I would say most of the people there actually don't really got injured, but just as I mentioned, only like a few people got injured and a few people died. So from what I know, her family, there are probably one or two of her family members got injured a little bit, but she was fine. And yeah, thanks for the concern. You told us, okay, është mirë dhe nëse ne kuptova qartë se ndonjëherë ka dhe shkëputje internetit, familja e saj ishte duke ndihmuar si grup vullnetar, her family was volunteering also. You said so? You mean, no, I mentioned like her family got injured a little bit. Injured, sorry. Okay, familja e saj, ajo është mirë, por familja e saj është dëmtuar disi fizikisht. But are they in a hospital and doctors are taking care for them, or now they are back in their house? Because I want to know also about the house where did they live? Is that collapsed? Does it have any damages? Pyes pak për familjen, se tha që ka pasur disa dëmtime fizike, janë në spital, janë kthyer në shtëpi dhe shtëpia e tyre është e dëmtuar, po ashtu. So my friend's house didn't really collapse, so they just got a little bit injured and they just checked in the hospital and then they just came back. Okay, na vjen mirë. Ai thotë që në fakt shtëpia e shoqes dhe familjes së saj nuk është dëmtuar, pra nuk është shembur, vetëm familjarët e saj kanë pasur disa dëmtime fizike për të cilat kanë shkuar te mjeku, janë trajtuar dhe më pas janë kthyer të gjithë në shtëpi. Do you have any information how many people are out right now? They don't have a house because of the earthquake. And where are they staying? Are they living in some tents in any center right now, or where are they evacuated? E pyes për njerëzit të cilët kanë mbetur pa shtëpi, ku ndodhen? Janë në tenda, janë në një lloj qendre, ku janë të evakuuar? Well, I'm afraid I don't have enough information for this, but I guess, yeah, many are likely in need of temporary shelter as we work to rebuild and recover from the tragedy. Okay, faktikisht nuk ka shumë informacion, po mendon që janë diku të sigurt. Mirë. But the reason why I asked you, Bill, if you are used to about the earthquakes is even for the buildings, the way how they are built. When it comes to Albania, for example, we don't have that kind of system because we were not used to. Like it's differently from Taiwan. So my question is, how is possible that even though they are used to and the building construction model is totally different, they got demolished? Flori pyetja që I bën ai është që si është përbërja e ndërtesave apo mënyra se si janë ndërtuar? Si ka mundësi që atje janë shkatëruar ndërtesat kur ata I kanë sistemet shumë herë më ndryshe, pra I kanë të mësuara me tërmetat. Se që ka një lloj sistemi që është me zara poshtë pallati etj që të paraqitet të mos ndikohet nga tërmeti. So as I mentioned, like earthquakes takes place in Taiwan every once in a while. So actually most of the earthquakes didn't really like affect Taiwan as you mentioned about like the construction. We actually do some Bill po na thotë që në fakt tërmetet, sikur si ju përmenda edhe pak më parë, janë të zakonshme, bien, por deri më tani të paktën përgjatë këtyre viteve nuk kanë dëmtuar ndërtesa. Pra kanë qenë, si më thënë, tërmetet e sigurta pa dëme të caktuara. But this one is really serious. Like we didn't know like they want it to be like that strong. But I would say compared to the one that happened 25 years ago, it actually become much better. Like this time, like there fewer people die and also fewer like buildings just
That's the second. Okay. Bill thot që, sikur se thash edhe pak më përpara, ky është tërmeti i parë më i fortë pas 25 vitesh që ka ndodhur në Tajvan, por nëse ne krahasojmë me tërmetin e fundit më të fortë që ka pasur Tajvani, që është ky 25 viteve më të fundit, ky është pak më i mirë i menaxhueshëm, sepse ka pasur më pak ndërtesa të dëmtuara dhe më pak jetë të humbura njerëzish, kështu që mendon që një farë mënyre vendi i tij ka progresuar në mënyrën e politikave sa i përket të mbrojtjes qytetarëve të tërmetit. Bill, I don't know if we need to know any other information about the earthquake in Taiwan, because also I would like to ask you some questions about Albania. You have been in Albania last year, so maybe to conclude our conversation about the earthquake and then ask you about your experience in Albania. Do you have anything else to add? Yeah. So I would say you're really lucky that earthquake doesn't hit that often, because earthquake hit, it's really kind of just make life kind of messy sometimes. We lost the connection with you. Okay. Can you repeat it again? Okay. So I was saying, like, I would say you are so lucky that you don't have earthquake that often, because earthquake sometimes will really make life kind of messy. So yeah, this is about that part. And I would also want to express gratitude to all media and you for shining a light on our situation and offering support. Thank you for standing with Taiwan. And it's being tough, especially for those directly affected, but the sense of community and resilience here is incredible. We are all a bit shaken up, but we are pulling together to get through this. And thank you again for your concern. Sigurisht, Bill vendos që ta mbyll në bisedën e tij për tërmetin, duke na thënë fillimisht që ju jeni një vend me fat që nuk përballeni me tërmet ashtu sikur se përballet dhe Tajvani po ashtu. Dhe sigurisht na falenderojnë që po japim vëmendje sigurisht këtij aspekti dhe konsideratën që kemi edhe për Tajvanin si vend dhe për situatën sigurisht që cila ka prekur jetë njerëzish përveç dëmeve të ndërtesave. So now we have some couple of questions about your experience in Albania. Can you tell us, you visited Albania last year, right? You can tell us if is any other earthquake happening during the interview, okay? Because we know that there are a few of them that happens one by one. Ndërkohë do pyesim pak për eksperiencën e tij, sepse Bill në fakt ka ardhur në Shqipëri dhe ka vizituar vendin, por ndërkohë Flori thotë që nëse ka ndonjë tërmet gjatë intervistës, na lajmëro po ashtu. Sepse ishim duke kontrolluar dhe në fakt ka tërmete, vetëm 4 tërmete, 5.7 ballë dhe 5.4 ballë mes këtyre në intervale shumë të shkurtra ka ndodhur vetëm ndërkohë që ne jemi duke bërë edhe intervistën ndaj. Okay, yeah, Bill. Yeah, I will let you know if that happens. Dhe ju njoftoj thot pa merak. So in terms of my experience in Albania, I was there for being a digital nomad. I stayed in my friend's house for about a month. Yeah, this is an amazing country. I love Albania. Ka qenë rreth një muaj në Shqipëri, ka qenë një eksperiencë mrekullueshme për të, ai e do Shqipërinë. When it was your trip last year? Last year in October, I was there for about 1 month. Në tetorin e vitit të shkuar. So, did you visit Tirana or which cities? And how long did you stay? Yeah, I stayed there for basically, I guess 1 month, about 1 month. And most of the time I stay in Florë. And I also visited Jakarta. Një muaj qëndrova në Shqipëri dhe kryesisht ndenja në Vlorë. And I really love how do I put it? Like the high density of coffee shops. Like you have a lot of coffee shops. I ka pëlqyer densiteti, pra sa shumë kafene ka pasur, jo vetëm në Vlorë, por në Shqipëri. So did you enjoy your coffee here? I believe so. Shijove kafen. I love it. Yeah, you guys usually order espresso, right? And I even know how to order it. Like do më vesh një espresso. I thought ju e keni qef ekspresin, thot, dhe në fillim thot nuk dija si ta porosisja, but then I think that you got used to order it, a good espresso in Albania. Sorry? But then, I mean, you got used to
order an espresso in Albania. After staying 1 month here, I believe so. Now you are 1% of Albanian. Yeah. Oh, I'm more than 1%. So I'm actually also running my YouTube channel, and I have a video that will coming up probably next month. It will be about the cultural difference between Taiwan and Albania, and I hope you will like it. So I make a lot of kind of discussion about like education or about the differences between our some systems and yours, and also our traffic system, those kind of things. So that one will be really interesting. Okay, congratulations. We will watch it when you are going to post it. Në fakt, Bill po na tregon se muajin e ardhshëm do të postoj një video sa i përket Shqipërisë dhe Tajvanit, sa i përket ndryshimeve kulturore, ngjashmërive, kështu që do të jetë një lloj shkëmbimi kulturor fantastik për të ndjekur mes dy shteteve që sigurisht janë larg njëra tjetrës. But how did you discover Albania? Si e zbulove Shqipërinë? So I actually met my friend online, and I just suddenly decided to just go on a spontaneous trip. So then I just decided to visit Balkan countries. So I went to Albania, North Macedonia, and Montenegro. Yeah, it was a lot of fun. And I would say I love Albania the most. And I also, I guess, know how to try to say Education Shqipërinë. Oh. Is that correct? What is... Yeah, shumë e bukur. Bravo. E dua shumë Shqipërinë ishte. That's very nice. Në fakt, Bill tha që ishte një udhtim spontan, ka vizituar vendet e Ballkanit perëndimor, si Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, edhe Malin e Zi. Po si Shqipëria tha nuk ka patur. Se i përket Shqipërisë ka pasur mbresa shumë të mira, dhe na tha dhe një fjalë shqip, një fjali shqip tashmë. Did you like our food? Të pëlqeu ushqimi ynë? Yeah, I really enjoy it, and because most of my time I actually stay in my friends, and his mom made like perfect pasta, so I also learned how to say like I dua shumë makarona. Ai na tregon që ka qëndruar tek shtëpia e shokut dhe mamaja e tij ka gatuar kryesisht makarona. But in fact, me and Flori would like to ask you if you tried burek or something more traditional than pasta, because pasta is more Italian one. Any sweet, for example? Të pyesin nëse ke provuar ndonjë gjë pak më tradicionale po ashtu. Sorry, what did you say? So I guess I had tried all of them, and I would probably just put them on my videos. So yeah, my YouTube channel is called Just Ask. Maybe you can check it out later. Okay. So yeah, probably I will just upload those videos about my experiences in Albania. Okay, me shanse thotë kam provuar gjitha ushqimet tradicionale, por gjithë informacionet e gjeni në kanalin e tij të YouTube-it. Yeah, but to watch the video on YouTube, you should call Albanians in Albanian language, not in English. That's hard. Flori thought që do ta shohim. If you want views, for sure you should do harder things. Flori thought që të kesh më shumë views, pra që të kesh më shumë shikime dhe sigurisht që shqiptarët të kenë akses në këtë video cilën ti e duke bërë, sigurisht të flasësh pak shqip. I thought që dhe ata të ndjejnë mirë, but I believe the video is in English. Do the eagle, Bill. Do the eagle. That's how we end up our interview. And say can you do the sign, the eagle sign that every foreigner does it when it comes to Albania? Flori pyet për të bërë shqiponjen me dorë, shenjën e shqiponjes. Nuk e dim nëse Billy e ka idenë, apo duhet t'ja demonstrojmë. Do you have any idea about the Albanian eagle? Many people, usually foreigners, do they cross their hand in order to do the sign of the eagle? And say the sentences in Albania you said before. It's all the video is yours. Yeah, do the sign and say how much you love Albania in Albanian language. You mean the one I love Albania? Yeah, yes, say it again, the Albanian. Oh, sure. Yeah. Okay. Do it. Let me do it. So it's Education Shqipërinë. Yeah. Thank you, Bill. Said me Billin, I cili e ka kaluar situatën e tërmetit, po urojmë që tërmet t'i shkaktohet edhe në videon e tij të YouTube-it me që do me klikime. Interesante për të parë diferencat dhe të përbashkëtat në një vend si Tajvani kaq i largët. Thank you. Thank you, Bill.